Jemi rikthyer si thamë vonësh pak, ëh, se populli dhe flet tani në orët e vona. Por tani, siç e thamë, edhe Luri Basha von ngrihet të bëshat nga lëvizja, gjumi nga këto, dhe është në pjesën aktive të tij, po edhe një pjesë e mirë popullatës që merret me politikë, na ndjek shumë për këto gjëra dhe ne politikën gradualisht edhe në këtë kohë do ta fillojmë ta zhvendosim, ëh. Do përpiqemi të merremi dhe me problemet që kanë njerëzit. Po na ndoqin, po s'na ndoqin punën e tyre. Bën çat duan. Tani, Edi Rama, që te dim tani, që nuk ka lënë pushtet pa marrë, ka vendosur që kryetari i opozitës jetë zoti Lulzim Basha. Dhe me të do të bëjt gjithë reforma dhe do të caktoj regulat për duket, se dhe mund të kthejnë mendje, u dhe ishi kthejnë mendje, duket që do të bëjt gjithë reforma dhe do të caktoj regulat për zhjetë dhe arshme. Zoti Rama, dhe e ka berë këtë, për shembul, ju e mbani mend që shumë kërpërata umblodhen, pasi ikën partia nga parlamenti, 10 kërpërata, 12 kërpërata, nuk e mbaj kërpërata që uhet një zonjë që dilte aty, po një lloj ishin ata të gjithë, dhe votuan të gjitha gjërat që donte zoti Edi Rama, dhe ka kohë që votohet kështu. Dhe kjo, ndoshta kjo opozit duhet, ore ndoshta i bënde mirë Qipris kjo lloj opozite kështu. E caktohet zyrtarisht ajo Luli Basha. Sa Liu e mbajti 10 vjet atë, kryetar opozite. Pse ta mbaj 5 vjet edhe Edi Rama? Qa të keqe do ketë Shqipëria? Po bizetojme me zënë Sjamini dhe paka shumë, ne mendojmë që a i kërkon të bëjmë e Bashën ligjin e ri elektorale, reformën administrative, do ndryshoj kodin në penal, mendoj që ndryshoj dhe strukturën kushtetuse, ndosha të Republikës Shqipëris, dhe nese pas nese ti marë kompetensat me vete, dhe të vete e Zyro Baramit. Më lartë aty, zëti qëri, dhe ri aty, po ka që kosa ka ndonjë këtu, edhe ikën. Për fundim ishi njëri ose tani do të jetoj 400. E ka planifikuar jetën. Tani për të diskutuar si shtam, përse kam po kolegët mi, do themi në një gjë. Zoti Ertan Hoxha mbeti me ne këtu, për thamë për Luri Basha mund të flasë tani kush të dojë dhe si të dojë dhe çfarë dojë. Tani, të ndjekim i sinkron tani Basha për reformën zgjedhore dhe reagimit e ambasadave. Se thonë që ka gënjur këtu. Ka gënjur, si shtot edhe Ilir Meta që ja i gënjen dhe për orën, po ja ta ndjekim konkretisht çka ka ndodhur. Në bashkëpunim me aleatët strategjik të Shqipërisë, Partia Demokratike si udhëse e këtij procesi kuptimin thelbësor të fjalës, ja ka dalë që të bindë palën tjetër për të nisur punën në Komisionin Bipartizan të Reformës Zgjedhore. Por unë dua të falenderoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, Britaninë e Madhe, që kanë ndihmuar jo thjesht opozitën, Partinë Demokratike në këtë drejtim, por edhe një interes publik të jashtëzakonshëm që është shkatrimi i skenarëve për të zvarritur edhe një herë procesin e reformës zgjedhore. Si pjesë e angazhimit tonë normal diplomatik me antarë të parlamentit, ambasada e SBA takohet rregullisht me kryetar, bashkryetar dhe antarë të komisioneve të ndryshme parlamentare për fshi komisionin për reformën zgjedhore. Takimet nuk janë pjesë ndonjë ndërmjetësimi. Interesi ynë mbetet për qeverisjet e efektshme dhe përfaqësuese për të zbatuar rekomandimet e Odihrit dhe mirëpresim idetë të gjitha partive të përgjegjshme për këtë qëllim. Në përgjigje të raportimeve që qarkullojnë në media, dëshirojmë të sqarojmë se ndërkohë që BE-ja nuk është e përfshirë në asnjë ndërmjetësim, qëndrimi ynë mbetet i njëjtë. Vazhdojmë të theksojmë nevojën për të ndjekur rekomandimet e OSBE-ODIHR. Siç e kemi thënë edhe më parë, përfshirë edhe raportin e vitit 2023 për Shqipërinë, e reforma zgjedhore kërkon dialog politik konstruktiv dhe gjithëpërfshirës të gjitha palëve. Ambasada britanike në Tiranë ka mbështetur gjithmonë aspiratat shqiptare për një parlament dhe demokraci funksionale. Kjo kërkon struktura që u mundësojnë qytetarëve dhe përfaqësuesve të tyre të zgjedhur të hartojnë ligje, ta detyrojnë qeverinë të japë llogari dhe të debatojnë mbi çështje të rëndësishme për të pasqyruar interesat e qytetarëve. Kjo përfshin zbatimin e plot të rekomandimeve të OSBE-ODIHR për zgjedhjet. Ndërsa nuk kemi ndërmjetësuar në i marveshje politike, ne vazhdojmë të nëzisim dialogun reciprokisht respektues dhe konstruktiv në mirëbesim mes atyre që dëshirojnë të përfajsojnë popullin shqiptar. Kjo është në interesin kombëtar dhe gjithashtu vendimtare për besimin e partnerve nërkomtar dhe investimeve të huaja për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për të gjithë shqiptarët. Pra, e ndoqim sinkronin. Lulzim Basha del dhe thot se me ndërmjetësimin e ndërkombëtarve do të bisedoj për reformën zgjedhore me qeverinë.
ndërkombëtarët e mohojnë këtë gjë publikisht. Tani, pse tha Edi Rama këtë? Ky, më falni, Basha këtë bushat, me ndonë ty? Ajo ishte një kështu sa për të thënë që këtë gjë po na kërkojnë ndërkombëtarët. Në fakt tani nuk ka më surpriza, gjithkush e di që këtu rregullat e lojës edhe për zgjedhjet e ardhshme do t'i vendosë Edi Rama. Ka pak rëndësi se kush e ndihmon dhe ku i mbledh Rama ato vota, a mund të jenë votat e Lulit, a mund të jenë votat e Tom Doshit, a mund të jenë votat e Tregut Çam. Kjo ka fare pak rëndësi. Rëndësi ka që për të vendosë rregullat e lojës që Rama i leverdis më shumë, ai do ndryshoj me të gjitha forma. Prandaj ta thash në fund pjesës tjetër, kur po flisnim për këto stacionet e matjes së saj. Basha në këtë rast ka rolin e atij që thjesht mbyll stacionet që mos matet ajri, por vendimin e madh e ka marrë dikush tjetër që është mbi Bash. Arlin të tani ti je opozitë. Mund të shtoj diçka për këtë? Po po do flas ti edhe ti për këtë. Okej, për të njëjtën pyetje. Po për njëjtën. Se për mund tuaj, okej. Po se këtë pyetje kemi tani. Në rregull, rregull. Tani, dëgjove ti, Basha është caktuar. Ti tani nuk mund të caktuar, si opozitë, po mendon ti jesh opozitë. Si mendon situatën tani ti? Edhe reaguan dhe ndërkombëtarët pas kësaj. Frika ime, sa herë flitet për reformë zgjedhore, është që punët do bëhen më keq nga që janë. Do të thënë, që jo vetëm nuk do përmirësohen, po do të na duket se status quo-ja ndoshta lule, krahasuar me çfarë mund të bëhet. Gjithsesi, unë nuk mund ta paragjykoj deri në fund, domethënë çfarë do ndodh, si do merren vesh gjëra së natyrës. Unë dua të them se çfarë i duhet Shqipërisë për të pasur një proces sa më të mirë zgjedhor dhe sa më përfaqësues zgjedhor. Nëse në Shqipëri problemi është blerja e votës dhe përdorimi i shtetit për të kërcënuar njerëzit edhe për të ndikuar në mënyrë të paligjshme në orientimin e votës, atëherë duhen struktura të posaçme dhe duhet funksionojë ligji për të ndeshkuar në mënyrë shembullore këta njerëz. Nga ana tjetër, unë mbaj mend zgjedhjet e fundit në Tiranë, si të gjithë, jo vetëm komisionerët, po edhe numërues ishin të Partisë Socialiste, de facto, ishin të Partisë Socialiste gjithë, dhe ishin të gjithë në punën e shtetit. Më kupton? Pra, të gjithë ata që numëronin votat, pavarësisht se ndoshta e pa formale mund të përkisnin partive të ndryshme, ishin të PS-s dhe paralelisht në punën e shtetit. Duhet të marr fund njëherë për gjithmonë kjo gjë. Ne do hyjmë zgjedhjet e ardhshme, frika ime është përsëri me tjetër model. Pavarësisht se kush voton, numëron partia në numërimet i partia në thuash në pushtet. Po të vëshëre të gjithë diskursin e Zotit Basha, jo vetëm në këtë rast, ti shikon që diskursi ti është gjithmonë i veshur me fjalë që i bëjnë referenca të huajve, ai flet për alat strategjik. Nuk ka gjë që të thotë, mund të thotë për shembull sot është ditë e hënë, se kështu kanë vendosur alati on strategjik dhe i përmend Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Mbretëria e Bashkuar, Bashkimi Evropian etj. Thonë që është hënë për shembull. Qëllimi është i tillë, ai do të krijojë kontrast me zotin Berisha dhe do të justifikohet që unë zotin Berisha nuk e kam tradhtuar, po unë jam me alatë strategjik dhe jam unë me Amerikën dhe me të gjitha. E para. Pra e ka pjesë të strategjisë për t'i dhënë legitimitet vetes tij. E dyta është që zoti Basha vet është i izoluar ndërkombëtarisht. Ylli, se kjo që po them. Po kërkoj i izoluar ndërkombëtarisht. Po. Zoti Basha vet pra, është i izoluar ndërkombëtarisht. Ai flet për alatë strategjik, po i kërkoj të më vendosin pamjen. Ndryshe nga... Se kam vënë akoma. Ndryshe... Tani ne kemi emision me fjalë, nuk e kemi... Jo, e kemi dhe me... Televizion ishme imazhe. Dhe unë po i kërkoj foton që kishe mbrapa shpine. Tani, Zoti Basha ka dhe një problem tjetër që aji e fsheh dhe nuk e thot. Aji vetë është izoluar ndërkombëtarisht. Nuk e pret njëri asë... Po ta qikosha nuk e takon asë një ambasadorë. Pra, megjithëse ka thënë do vetë në departamentin e shtetit, nuk e ka ftuar njëri dhe s'ka përdvatur njëri departamentin e shtetit. Dhe kjo është një sekret që ata e dinë që nuk e dinë të tjerët, por ai vetë është izoluar ndërkombëtarisht. Vetë Zotit Basha, të huajt ja kanë vënë vizën në kuptimin që e kuptojnë pozicionin e tij, ai ka luajtur edhe me ta, ka pasur probleme, dobësia e tij, pra ai nuk është. Është dhe nga ata izoluar dhe lënë distancë. Dhe duke qenë se nga një ran do të sikoj legitimitetin, duke qenë se nga tjetër e ndjen dhe peshën e izolimit të tij ndërkombëtar, atë i thekson vazhdimisht. Por çdo gjë thot alatë strategjik, tani partia dhe partit nuk janë alatë në një kombi.
Nuk janë aleat asë në një shteti. Partit nuk janë aleat, sepse për shembull departamenti i shtetit e ka ndaluar ndërhyjë në politikën e brendshme konkurruese. Nuk tani imagjinonte një parti politike, një parti si partia e zotit Basha me sa antar ka, me 3000 antar, me zotin Basha me ata 3 persona që ka aleat strategjik i Shtetet Bashkuara të Amerikës, mendon në një rit në qeverinë amerikane që kur mendon për aleat strategjik mendon zotin Basha me partinë e tij apo në Mbretërinë e Bashkuar kur mendojnë që kemi aleat strategjik në botë, ata mendojnë zotin Basha? Kupton se sa qesharake është kjo gjë? Është dhe gjua që është përdorur që ka interesuar dhe të huajve për ta theksuar rolin e tyre. Gjitha gjëra bën në emër të lehatit strategjik, po kjo është pak më theksuar dhe se ke zoti Basha. Ti mund del për shembull drejtori i policisë dhe thotë që ne në bashkëpunim me aleatin ton strategjik, se aleati është strategjik, del edhe një punonjës mediokër i një ministrie dhe thotë që ne kemi bërë të konferencë me aleatin strategjik, pra ne i vetëm kështu strategjik. Nuk kemi asnjë marrëdhënie tjetër, kemi vetëm marrëdhënie strategjike. Ndërkohë që Shqipëria është një vend i parëndësishëm, punët e veta do t'i rregulloj vetë, se aleatët strategjik mund të ndihmojnë, mund të mbështesin. Po problemi i opozitës është problemi i opozitës. Këto ligjet elektorale do i bëj zoti Rama, nuk do i bëj aleatët strategjik. Dhe gjithë strategjia e opozitës do jetë si do komunikojnë këta me zoti Rama, si do e pengojnë, si do sigurojnë këta interesat e opozitës, që zoti Rama mos e përmirësojë akoma më tej interesin e vet, ligjin elektoral, reforma administrative e të gjitha me radhë. Dhe kjo është çështja që kemi sot ne. Prandaj duhet zhveshur nga radha strategjik, duhet zhveshur nga të huajt e fundit, edhe të huajt duhet marrë një përgjegjësi të re sot. Për shembull, po tani këto janë reforma të rëndësishme dhe ata kuptojnë. Sot Bushati thotë që ata të huajt janë duke bërë, duke reaguar në një mënyrë shumë të butë. Fakt ata unë nuk e kuptoj shumë kështu këtë gjë sepse ata janë duke reaguar me kanë reaguar dy vendet që kanë shpallur non grata sa Liberishin. Edhe Shtetet Bashkuara, edhe Britania. Dhe në këtë rast do të kishin sport sot të tyre. Sepse... Dakor, po ka dy gjëra për tuaj, për mendimin tim, se po flasur me gjatë se tjerët. Nga tanë nuk mund të presin nga bën gjëra që si bëjnë do të vetë, e para. Por, ku vjen puna të këto reformat, ata ka një rol më të masë, se disa nga këto reformat të mbështetura për tyre, reforma zgjedhore, SSB, Odiri, është BE-ja, të gjitha gjërat. Pra ata ka një rol. Dhe mendoj që duke parë situatën, për herë të parë, në kaq vite ata duhet të kuptojnë një gjë. Nuk mund dënohet e gjithë opozita shqiptare për hir të zotit Berisha. Edhe sigur ata e kanë shqetësimin e zotit Berisha të paktën në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse këto ligje kanë efekte jo këtij momenti, kanë efekte shumë gjatë se sa momenti dhe kanë efekte tek mënyra si do strukturohet pushteti në Shqipëri. Dhe unë shpresoj që të huajt për herë të parë në këto vite të kuptojnë, nuk mundet dot që për hir të qëndrimit ndaj zotit Berisha apo për hir të qëndrimit ndaj Partisë Demokratike të shumicës të tolerojnë që ligji elektoral të bëhet një ligj i cili favorizon faktin po bëjnë. Të tolerojnë reformën administrative, të tolerojnë ndryshimin e kodit penal, të tolerojnë dhe ndryshimin e kushtetutës, sepse jam i bindur që zoti po bëjnë pikërisht. Dakor, unë shpresoj që të mos jetë kështu. Unë nuk shikoj që po bëjnë një gjë tjetër. Ndërkombëtarët dhe ndërkombëtarët në zgjedhjet e kaluara u vendosën gjërat dhe pastaj 5 ditë më pas Edi Rama i prishi komplet. Dhe ata nuk patën asnjë reagim. Edhe ambasadori i Shtetit Bashkuar e bëri para këtë dhe gjithë perëndimi nuk foli. Tani, a është krijuar perceptimi, do më thënë e të gjithë, a është krijuar në fakt, perceptimi që Lulzim Basha i shërben Edi Ramës. Pra, si me ndoni ju, Basha është i vlefshëm për Ramën në këtë rast? Ka kohë që është i vlefshëm, apo jo? Se duke të bushatë në vlefshimi Bashës në këtë rast, duke të sikur është duke sikur se është sepse ai është njeriu i pompuar në atë vend ku është tani. Dakor, dakor. Kryetar zyrtar i opozitës. Vulën në po ja japin me të gjitha mënyrat ose e mbajnë penk ose pra gjithçka është e caktuar e paracaktuar. Dhe ky merr një rëndësi të posaçme për këtë problem. Nuk ka rëndësi tani them unë që pesha sa është pesha politike e tij. Është fare i parëndësishëm, them unë. Pse është fare i parë? Po i do marr vendime mu. Dhe askush flet. Nuk merr asnjë vendim. I merr Rama. Thot artikulon vendimet që i caktojnë. Po Rama ja cakton. Është po, është filmi pa, pra, që njerit të ketë peshë, duhet që ti të ngresh pyetjen. Çfarë ndodh nëse ky njeri nuk është? Pra, pyetja është, nëse Edi Rama do një opozitë falso dhe Basha larg qoftë është me Covid të zgjatur. Po. Cakton dikë tjetër opozit falco dhe i dorëzon vullën, i dorëzon komisionerët. Nuk duhet jetë deputet e kështu. E pse? Apo i vendos dhe deputet? Është një film që
Që e kemi parë, e kemi parë. Rama caktoi opozitat ata të tjerët. Basha ishte jashtë parlamentit, e ndroi ligjin me këto jeni sharing korporatat ato. Po e ndryshoi. E kupton? Domethënë, në një regjim që ka dhe gurin dhe arën, ti e cakton këtë duash. Kur ta pranon Basha, aq më mirë se ka dhe disa deputet në parlament. Po post ta pranoi Basha, ai mund shpalte, se tani janë dhe këto sherret me Greqin, shpallim shpëtimi drizin opozit të këti vëndi. Jo. Ta cakton, të kalon vullën, të kalon komisioneret, të kalon gjithçka, spaku futet në pun, drejtësia e re futet në pun. Pra, në këtë kuptim themu, nuk duhet meremi shumë me Bashën. Sepse, po të shikosh, ju e shtruat mirë çështje në fillim të emisionit, që këto janë pun, me sa kuptova unë ishe konkluzioni juaj, që po i bën Edi Rama. Por po të shosh gjatë gjithë javës, gjithë titujt e shtypit, janë sherri midis dy opozitave. Sherri midis opozitës dhe presidentit. Edhe kjo është interesant. Sot pastaj, Top Channel kishte kaluar në ajkën e ajkës. Çështja Beleri kishte vënë titull të madh, po përplasen Italia me Greqinë. Pra edhe këtu fajtori i rinte në zyri pa përmendur. Është një strategji që këtu sikur sherri është midis dy opozitave, apo midis një pjese të opozitës dhe presidentit. Jo, në fakt, ka një kontradikt që shumë e thjesht. Ka një kontradikt midis Edi Ramës që ka rëmbyer gjithçka dhe atyre që janë kritik apo kundërshtarët e Edi Ramës. Kush është vegël e Edi Ramës nga presidenti deri ke vula? Janë faktor të parënsishëm se vegla tila do gjenë në infinit i gjenë diktaturat. Pra ndaj themu nuk ja vlen të flitet në studio për Bashën, sepse është thjesht një, a i dhe ta pak njërës që mbështesin, janë thjesht masha që edhe po mos ishin do gjenë një mash tjetër. Ndërka që është... Kam një problem me këtë, di pse? Me këtë i thotë Andi, sepse po të qikosh historinë e autokracive dhe Andi përmëndi me herët, përmëndi edhe Hitlerin dhe tjeret, po të qikosh në shumë rast e autokracish, diktatura shto nuk janë vendosur me një akt vetëm, pra ka pas një grushteti ose një revizion revolucionare e ka marrë pushtetin. Po të qikosh Hitlerin për shumë dhe kanë qenë një sër lëshimesh, një sër ngjarjesh, të nëversuar në surat e së erdi parë. Hitleri ka ardhur në pushtet me votë, etjë etjë, ka manipuluar çfarë duash, po shpeshherë autokracitë nuk vendosen me një akt vetëm, nuk vendosen për një afat shkurtër, janë njësoj gjërash. Pra, a marrën e pushtetit është, a do kishte mundësi që zoti Rama ta emëronte opozitën nëse do kishte braktisur kuvendin zoti Basha? A do kishte mundësi zoti Rama që të miratonte ligjin elektoral që sot ne të bjen gjithë dakord që është bërë për të shbyrë atij, nëse nuk do të ishte do kishte braktisur zoti Basha? Patjetër. Si do ta bënte? Kur zoti Basha do ishte kundër atij, do të kishte votat. A mund ta ndryshojë sot reformën administrative? Zoti Rama në qofse nuk ka votat e opozitës, se bëndot? Jo, sepse kjo është ta kapësh problemin vetëm në sipërfaqe. Pra, ta kapësh problemin në sipërfaqe, që të thuash tani, po mos ishte Basha, këtu s'do kishte njëri tjetër që jepte këto vota. Ta shofësh më thellë kush është. Filozofia represive dhe korruptive e një regjimit gjithë pushtetshëm, është që për të arritur për të bërë vegla, ka një proces të tërë korruptimit këtyre njerëzve. Pra, sjellja e Bashës sot fillon me Megonigalin e 2017-s. Duaj korruptuar, duaj bërë peng që të sillej kështu sot. Në qoftë se nuk sillet, shpallet në ngrata si ai tjetri. Pra, dhe mos se pranonte Basha këtë rol, do gjej dikush tjetër që do i bëj ky proces, dhe do përfundon të ke ky rol. Pra, një regjim... Pra ti po thua që pashmangshme, një regjim... Pra ti fatale thua ti që dikush gjithë do korruptoheshin. Pra ti po thua, zoti Rama është korruptus i madh, që bie dakord me ty, është korruptus shumë i madh. Dhe ti po thua, për balti korruptusit të madh, nuk ka njëri që reziston dhe në kotë flasin. Se në mos Basha do korrupton të Berishën, në mos Berishën do korrupton të ose Hasanin, ose do e qiqave, ose do e qiqave, ose do e qiqave, ose do e qiqave, ose do e qiqave. Kjo është fatalizm që unë nuk e di ashtë vërtet. Prit pra, kjo është situata aktuale, këto janë gjithë procese se nuk ka nevoj, i ka provuar bota para nesh. Vjen një dit, edhe Pinocheti iku. Problemi është, në këtë periudhë ku jemi, ky mekanizëm nuk e ka arritur fundin e vetë.
është akoma mekanizëm që punon me të njëjtin intensitet si përpara. Dhe nuk ka nevojë ta themi me Bashën, se kur flasim për Bashën e politizojnë. U marr gjithmonë një shembull sa herë jam te ky debat. Shikoni atë protestën e atyre aktorëve të mirë të teatrit. Korifej të artit shqiptar u shitën për një projekt për 5 lek, nga protesta shkuan e ngelën 5 veta në fund, sepse regjimet dhe diktaturat të korruptojnë ose të shantazhojnë. Ka që është liria, midis kësaj zgjedhje, o në fund do përfundosh i shantazhuar, o do përfundosh i korruptuar. Dhe çdo gjë që është kundër pushtetit, op, fillon e prishet. Për fat keq, unë nuk e dua këtë, por për fat keq që si ai, domethënë si këta pacientët që këtu thon, nxefe me doktorin pse s'mjep optimizëm, thotë se unë jam me kancer. Duhet të bëjmë diagnozën në këtë periudhë, sistemi jon është përballë këtij sa gjë që ti quan fatalitet. Nuk po, po, po nuk po hy analizës sepse ka shumë, ne mund të stojmë me ditë të tëra. Po të shikosh se ne në politikë kemi vetëm historinë, nuk është se ka një ligjësi politike si ligjësitë fizike. Nuk është se një gjë që ka ndodhur në Bangladesh ndodhi patjetër këtu, por ne mund të themi, nga përvoja shumë vendeve të botës ka qenë pozita ngjashme si kanë ardhur. Po të shikosh përvojën, bie ndesh me teorinë tënde, që ka fatalitet dhe nuk mund të bëhet asgjë fare. Shumica e të gjitha regjimeve autokratike nga viti 45 deri më sot në botë janë ndryshuar përmes lëvizjeve pacifiste, përmes ndryshimeve paqësore. Ta përjashtoj. Paqësore. Nuk ta përjashtoj. Çështja, çështja jonë që ndron këtu. Diagnoza që them është makineria është akoma në punë me fuqitë plot. Pa dyshim që ajo do bëjë ciklin e vet dhe do bjerë. Po ne po përflasim për sot. Ka një shprehje që më pëlqen shumë. Nuk ka diktator të përjetshëm. Çdo diktaturë është e pathyeshme deri 15 minuta para se të rrëzohet. Çështja që ndron. Ne jemi përballë kësaj. Ne do themi që s'kemi çfarë të bëjmë, që ka fatalizëm, apo ne do themi cilat janë mënyra si mund ndryshojmë. Dhe një nga mënyrat kryesore si ndryshojmë është që të krijohet një alternativë për balti pushteti, e cila tjetë e pranushën për qytetarët, e cila ti frymzoj sa mund t'i frymzoj. Tu fol me Arlindin tani. Se në fund të ditës janë qytetarët që mund të arëzojnë gjithë regjimi, do arëzojnë për mes protestave, do arëzojnë për mes votës apo jo. Pra, që... kur vin tek opozita, është shumë rëndësishme se si... të mos mbetemi tek kjo. Barova, është shumë rëndësishme kur vin tek opozita se si është opozita, sa integritet ka, sa besueshmëri ka, sa energji ka, çfarë bën opozita për ballë këtij regjimi. Se në qofse ne themi që ky është një regjim aq i korruptuar dhe aq korruptues dhe aq sundues sa është fatale të mendosh se mund të ndryshojë dhe nuk ka rëndësi fare çfarë bën opozita, nuk ka rëndësi fare që opozita përmirësohet, nuk ka rëndësi fare që opozita të energjizohet, atëherë asgjë s'do ndodhi. Kurse opozita, po edhe kur them opozita, gjitha partitë politike. Kur them edhe ata që nuk janë parti politike, por që janë opozit, kanë për një detyrë të madhe për ballti regjimi, patyshim. Që dhe mund të punojnë me shumë mekanizma, të informojnë, të ndërgjegjësojnë, të frymëzojnë, dikushtën kthej edhe në protest, ne të informojnë. Dhe ja pse ja të marrim. Dhe ne këtë duhet nxisim, këtë frymëzojmë. Ja të marrim një shembull të sot mundë pse duhet nxitur kjo, po këtë pari duhet ta bëjë opozita politike, si amin. Se për shembull, ata fjalë u po presidenti po e bëjnë këtu sot, mund ta bëjë çdo gjë. Jo pra ta Barova. Ta ilustroj pa me shembull. Barova, sot po e bëjmë ne këtë gjë duke ngritur të probleme. Po pra, po, të themi një shembull. Ku jemi tre veta po bëjmë diçka. Pse un jam me ty në këtë që the? Të them shembull konkret. Prezidenti i Republikës dekretoi sot ligjin për komisionet e timore. Opozita u shpreh shumë e indignuar. Tani un jam dakord me se jam minim me këtë që thot sepse opozita akoma pret që presidenti të shfaqet si disident. Kur pranon se je në regjim, nuk mund të presësh i Bajrami tani pa kompetenca të shpëtoj demokracinë. Qa i zhëmë dojë që shpëtojnë edhe këtë kompetenca, po pa kompetenca të shpëtoj tani të ngrijet Bajrami dhe të bëjt kundrën dhe bërtis të gazi fort sot. Zhjidhet shumë këj problem. Pra, dilema të shumë ta ka, ore, në jo vetëm në planin që të gjitha pushtetet i ka marrë një njeri i vetëm e të gjitha, por duket edhe sikur ka një braktisje të detyrës. Së... A nëse mund ndërhy pak. Dhe madhem, akumulimi pushtetit nga Zoti Rama, sigurisht, e fuqizon atë në fazë shkurtër. Mi po, është dhe kosto. Sepse çdo njeri i pakënaqur e adreson shumë sak cili është përgjegjësi kryesor. Pra, nga lagja, te bashkia, në fshat, në shtet, përgjegjës është një njeri. Pra, ajo që duhet bëjmë ne, mendoj unë, është që pavarësisht makinacioneve elektorale, jo për reformës zgjedhore, ne duhet të japim një alternativë për të bindur qytetarët. Pra ne duhet të frymëzojmë qytetarët, le t'i bëjnë rregullat si duan. Domethënë, forca një opozite është i thotë qeverisë, bëj rregullat si duash,
Se fundi ata nuk do bëjnë regula që një vot quhet dy për ne dhe një për ju. Pra bëj regula si duash, ne do hyjmë në zgjedhje, do bindim qytetarët dhe do të përmbysim me vot. Kjo është ideja jonë, për shumë, për bërin opozit. Ti mund pyesësh gjithë ditën për reformën zgjedhore, mund them 2-3 gjëra, po them prap, kjo është gjë dorës dytë. Gjëja kryesore është si ne të frymëzojmë dhe të bindim sa më shumë qytetarë. Reforma zgjedhore ai të merr vot aty. Nuk më merr vot aty, ja të them diçka. Unë kandidova për kryetar bashkie në Tiranë. Po ti mori në 2021-in me ndryrjen e 5 qershorit. O ylli më ndiq. Nuk kishim asgjë numërues. Gjithë ishin numërues Partisë Socialiste dhe në punës shtetit patronazhist. Dakor, ne kishim vetëm vëzhgues. Mirë po, vëzhguesit i kishim njerëz të dedikuar, të guximshëm dhe të pakompromentueshëm. Ai nuk ta vjedh dot votën kur ti e sheh, je me celular dhe i thua, "Unë do të bëj namin ty, nga pemi ligjore nëse ti mua më vjedh votën." Por nëse pala tjetër e ka ushtrinë e shpërbër, janë njerëz që janë nën kamp, edhe janë gati të shesin detyrën e tyre, ofertuesit më të parë, sigurisht që gjërat do shkojnë katastrofë. Unë mendoj që detyra e një opozite është të frymëzojë njerëzit, të organizojë njerëzit, të mobilizojë njerëzit dhe të thotë që ne jemi alternativa ndaj pushtetit. Në gjykimin tim opozita e vjetër nuk e bën dot këtë gjë. Nuk e bën zoti Basha, jo një herë, por nuk e bën dot as zoti Berisha. Zoti Basha është në detyrë tjetër. Prandaj po them që këtu duhet një alternativë re, ne përfiqemi ta mishërojmë këtë alternativë dhe po them edhe një herë. Ti themi zotit Ramës, zotit Rama, sigurisht ne kemi idenë tonë si duhet të jetë reforma zgjedhore, por ne do të shkojmë të mundim ty, edhe sikur ti vendosësh rregullat. Ora vendosi rregullat, dakord. Ne duhet të përpiqemi të të mposhtim edhe me rregullat e tua. E kanë bërë opozitat në vende edhe më diktatoriale se Shqipëria. Po kupton? Në vende ku të vrisin rrugës, po kupton? Të vrisin rrugës. Në Shqipëri akoma nuk vrasin rrugës, dakor? Nuk të vrasin politikisht rrugës, nuk të burgosin 15 vjet për sekeshar në qeverinë. Nëse të mos mbetemi, kam një moment tjetër transition, se duhet fut dikën linjë. Vota e emigrantëve, kush e din më mirë nga ju? Ishte në interes të këtij vendi po të jetë vot, po të kute? Unë po. Bon, sepse do jetë drejtën e votës. Është një votë për të kontroluar, më është vota më e vështirë për të kontroluar. Më e vështirë për të kontroluar. Unë kam dyshime, jam i mdyshur për dy arsye. Po të shikosh për shembull rastin e Turqisë dhe të Erdoganit. Regjimet kanë një aftësi me propagandën që bëjnë me këtë, që diasporat t'i unifikojnë dhe t'i kthejnë në favorën e vetë. Këtu do isha në disfavor të votës së emigrantëve. Nga ana tjetër është e vërtet ajo që thotë tani, që vota diasporës mund tjetë në një kënd më e lirë, sepse ai nuk e blen me vënd pune, me patronazhist, nuk e kontrolon, etjere, etjere. Pra, ana negative është kjo që regjimet autokratike kanë të flasin mirë për diasporat. Që e kthejnë me pak nacionalizm, pra, ju me ndoni se sot me një maskarallëk antidemokratik që ka bërë Rama me çështjen Beleri. Ai ka bërë për vete emigrantët shqiptar në Greqi ka bërë. Pra ti me veprime antidemokratike dhe me flamur nacionalist, ti mund të korrësh disa vota që po nuk diaspore që është po pak nuk e por nga jo në vendet e tjera. Është më vështirë ta blesh ta. Po jo në vendet e tjera. Se është një gjithë specifike shumë kjo. Unë, se të varet si do të trajtojmë dhe këtë problem. Kështu si që e trajton Andi... Jam i më dyshur që po pra. Një aspekt që thot Andi është ajo se... Por në fakt dikush e pengon këtë. Po pra, i sekund. Jo, unë duhet të fut dikën në linjë. Ta them unë diçka. Po se kemi një... Bledarin pra, do futesh. Bledarin. Po, vetëm gjë them unë. Kjo është racionalizëm instrumental, do thot që një gjë diçka e gjykon, duhet bërë sipas asaj ndikimit që ka tek interesi jot. Dhe ne kemi interes që zoti Rama mos i vjedhë votat dhe gjykojmë votën e diasporës nisur nga ky kënd vështrim. Në mënyrë instrumentale tani. Tani çështja që ndron ka dy gjëra. E para njëherë kjo është një e drejtë dhe e drejta nuk diskutohet që duhet ju mundësuar. Ata kanë nuk duhet ju mundësuar. Dhe e drejta në afat mesëm, në afat gjatë gjithmonë do të triumfojë. E para. Edhe sikur ta vështirësoj situatën sot do jetë më vështirë nesër pas nesër. Diku do e fillosh e para dhe dyta. Po hym ke rolin e drejtës ka shumë probleme. E mbarova. Prit. E dyta është kjo gjë. Ke kulturë më amerikane se sa unë. E dyta është paguan taksa e ka problem të drejtën e votës. E dyta është jo pra edhe një. Po hym ke problemi i drejtës. Ju më e ka të drejtën e kam kështu tut, ti s'po jep drejtën, ti po ja mundson. E para, dyta është kjo gjë. Meqë zoti Rama i vith ka votat. Po. Kam kollajt mbarova. Kam kollajt të vjedhë 1.400.000 vota që janë në Shqipëri apo kam kollajt të vjedhë 3.400.000 vota që janë në gjithë botën. Çfarë është me kollajt të vjedhësh? Unë besoj që nuk është shumë e vështirë edhe për jashtë.
Po mirë në parim. Vidhen më kollaj vetëm 1.400.000 vota që janë në Shqipëri apo 1 milion e gjysëm apo 3 milion e gjysëm. E, jo se po bëjmë se po bëhet rama sigurisht e pathyeshëm. Si po justifikojmë po? Si do vjedhje? Është më mirë t'ia vjedhësh votën shqiptarëve që jetojnë në Amerikë. Ja të dëgjojmë që jetojnë në Amerikë. Shiko. Kemi një shoqatë është kjo diaspora për Shqipërinë e lirë. Lëvizja diaspora. Lëvizja. Kemi Bledar Milaqin në lidhje. Bledar, prej sa vitesh ju luftoni për mirëmbrëma njëherë, faleminderit. Mirëmbrëma. Edhe të vonuam diçka sepse u zgjat, u stërgjat emisioni për disa arsye. Tani, ju luftoni për votën e emigrantëve. Lëvizja juaj, diaspora për Shqipërinë e lirë, por ndërkohë tani kemi 33 vjet dhe kjo votë nuk vjen. Dikush është interesuar të mos vijë. Dhe në zgjedhjet e vitit 2025, se çu gjetën disa arsye, uf, po, jo kështu, po kështu, jo nuk u plotësua kjo, po nuk u plotësua ajo, dhe tani nuk është më kjo votë. Tani, me gjithë kërkesën e gjykatës kryetuese që brenda një viti të plotësoj kuadrin ligjor për të mundësuar votën e tjerë e tjerë. Pra, emigrantët do të votojnë apo jo në zgjedhjet që vinë? Se mua më duket se jo. Po ti referohemi vendimit, në më thonë nuk ka rrugë të ndrënë mjeqme, në më thonë është një vendim një farë mënyrë, sepse gjykata kushtetuese konstaton me mos veprim cënimin e kësaj të drejtë kushtetuese në zgjedhjet e fundit vitit 2021, kështu që i sugjeron ose detyron kuvendin që të plotësojë përshtatjen ligjore. Kështu që dhe ekspertë ligjor brenda lëvizjes gjithmonë duke referuar këtij fati, arsyetojnë që çdo palë fitues ose humbse në zgjedhjet e ardhshme duke pasur parasysh raportin e diferencës së votës, do të thonë në zgjedhjet e kaluara raporti midis palës fitues dhe humbse ka qenë diku 30.000 vota. Kështu që nëse referohemi raportit të shqiptarëve tashmë jashtë Shqipërisë, do të thonë flitet që me censun si, do të thonë rezultatet e censut si do të thonë të dalë popullsia për gjysmuar, por që po referohemi shifrave të instatit 2020, do të thonë ku diku 1.7 milion shqiptarë jetojnë jashtë Shqipërisë dhe 1.3 milion prej këtyre janë me të drejtë vote. Kështu që diferenca 30.000 me 1.3 milion është shumë e madhe, kështu që në këtë kontekst duke referuar te vendimi i gjykatës kushtetuese, çdo palë humbse do të kishte drejtë t'i adresohet ose t'i drejtohet gjykatës për të kontestuar rezultatin e zgjedhjeve. Kështu që në këtë kontekst patjetër që duhet të jetë proces. Do të thënë është proces i pashmangshëm, duke parë pasur parasysh dhe eksodin, do të thënë në këtë kontekst ne jemi të bindur plotësisht që do të vinë në realizimin e këtij. Dari u po thoni tani si duhet, me thënë drejtën. Po unë kam idenë që këta kanë vendosur dikush është interesuar që nuk i intereson votoja emigrantëve. Që ti jemi realist. Pa tjetër, po ne edhe në intereson, në të lëvizja në vetë vete, nuk duket, bile unë po të them që nuk duket se ka vullnet nga asnjëra palë. Ka një pjesë e migrantës që votojnë në zgjedhje, vinë në ditën e votimit tuj, këta që janë afër, e tjera. Kemi në shifra sa e migrantë kanë votuar për zgjedhjet e shkuara? Ju keni një kryesmësi kësaj lëvizje? Nuk ka shifra, madje do të thonë në vendimin e gjykatës kushtetuese adresohet dhe vendimi asaj kohe i komitetit të politikave të pandemisë, do të thonë i cili ndaloi edhe emigrantëve në Greqi apo në Maqedoni e Veriut të vinë me atë detyrimin e si thonë detyrimin aso kohë, do të thonë që duhet karantinohen për 14 ditë, kështu që në këtë kontekst nuk ka ende statistika se sa mund të kemë votuar se sa mund të jenë rikthyer në Shqipëri për të ushtruar këtë të drejtë vote. Me rëndësi është që diaspora shqiptare është e interesuar dhe lëvizja është në funksion të kësaj, jo vetëm kaosit të votës diasporës, por që është gjithmonë të interesuar të artikulohet politikisht dhe të kontribuojë në zhvillimet politike në Shqipëri, duke pasur parasysh siç thash që kemi një tkurit popullsisë dhe domethënë dashje pa dashje edhe këtu duhet pak edhe të kundërshtoj mendimin e zotit Pushatin në raport me Turqinë. Vota e po themi qytetarëve turq si emigrantë është një votë nacionaliste, vjen pak edhe si votë opozitare përkundrejt shteteve ku ato aderojnë, sepse domethënë gjithmonë janë popullsi që konfrontohen me politika ose edhe me akuzën që ky kontingent emigrant nuk integrohet në vendet më të mikpritse, kështu që ato dashë pa dashë janë të adresuar edhe nga ai si thon ligjërimi nacionalist i Erdoganit. Në këtë kontekst diaspora shqiptare ajo edhe më e re është
në kundërshtim po themi me kontingentin e emigrantëve turq është shumë kritike ndaj zhvillimeve politike në Shqipëri dhe mund të themi që pjesa më e madhe e larguarëve tashmë kanë votuar me këmbët e tyre duke u larguar nga Shqipëri. Dhe në këto kontekst, si thash, duam të shfrytëzojnë minimalisht të drejtë vote. Pse ne kemi përqafuar këtë kaos? Kjo kaos nuk është se u realizua kjo kaos dhe partitë kryesore politike nuk do të tentojnë që të e mekanizmat e tyre të ndryshojnë ose të edhe ta tjetërsojnë të votë. Kjo kaos dimundson e para të gjithë spektrit politik shqiptar që të përmisoj ofertën politike, po dhe diskurin politik, sepse përfshin jemi okay. Këto kontingenti nuk jemi okay, Bledar. Po thotë diçka shumë të rëndësishme që vota diasporës ne llogarisim vetëm si numër, po thotë në qoftë se do votojë diaspora, edhe oferta elektorale, edhe mënyra se do bëhet fushata dhe premtimet do bëhen do ridimensionohen. Më kupton kjo pra rëndësia Bledari dhe që e sqegove ti tani, unë e kuptoj. Por ti tani ty nuk të qasin fshat, ti do për grua vajzën e priftit. Nuk të qasë më, nuk të pranon, jo, thot, nuk do bëhet kjo. Dhe ti thua, unë dua vajzën e priftit për grua. Jo, kemi gjithmonë një problem ne. Shpesh nga ka ngelë si atavizëm nga këto 30 vitet e fundit. Ne logikojmë dhe bëjmë analiza, sikur ne akoma jemi në demokraci. Ky debat do ishte shumë i vlefshëm vërtet, kur Shqipëria të çliroi. Kur të vim pushtet forca e Arlindit, unë jam dakord të bëjmë këtë debat. Pra, kur gjithë të jenë lirë të marin vendimet që duan. Por gjithë ky debat bëhet shterp kur jemi në një regjim autokratik, në i diktatur të pasër, nuk kam frikë ta përdorë dhe këtë term. Ky debat në këto kushte është shterp, në një sistem demokratik të lirë, pa dyshim. E dikush është gjëja arma... Sa vjetë ka Bledar? E dikush është arma me fuqishme kundër diktaturave? Informacioni dhe idet. Ti po thua që ne s'do t'japim informacion dhe ide, se jemi diktatur. Po jo. Kjo është një ide, më. Po është një ide informacion, pa dyshim. Po shumë mirë më që jepej. Dhe kjo ndoshta dhe mund ta ndryshoj diktaturën nëse jepet kjo lloj vote, që unë nuk besoj se do ta japin qeveria, por ama. Ore nuk ta lejon. A duhet ne ta rrajmë këtë ide? A duhet i vetëm njerëzit a kontribuojmë ne kundër diktaturës duke e folur këtë ide? Ide dhe më subversive aty të jepet. Ka nuk kemi diktaturat nga idet, vdesin nga informacioni. Jam një shembull konkret. Në Greqi, Tsipras, në mandatin e fundit, ishte kryeministri që lejoi më shumë shqiptar, emigrant shqiptar, të paisin me dokumenta. Dhe ky që është sot pushtet atje, Qiriako Mitsotakis, ky demokrat i madh që nuk lejon. Na e citojnë hepasere, këtu që është një kokra fashistit atje. Po, po sigurisht. Ky e bëri namin shqiptarët nuk duhet marrin letra, thonë, kishin 30 vjet shqiptarët atje. Pagonin taksa. 17% të GDP-s atje vjen prej shqiptar, prej emigrantëve shqiptar. Dhe ky bëri namin sepse thoshte po, u paisën qytetarë me dokumentat grek, do votojnë për Sirizën. Në fakt, di si doli rezultati? Shqiptarët që u paisën me dokumenta nga Siriza votuan për demokracinë e re, për Mitsotakisin. Ne po them, vota e emigrantëve është gjithmonë një votë që askush nuk mund ta parashikojë dot. Turqia është një habitat tjetër, është një diçka krejt tjetër. Po pse do ta parashikojmë? Ne nuk kemi këtë, ne nuk kemi këtë gjë. Ti po thua, jo, ne ta japim vetëm nëse na lidhet në nxjerr llogaritona. Duke qenë pa parashikuar, prandaj asnjë votë, një minutë. Duke qenë pa parashikuar, prandaj kanë frikë t'ia japin, sepse me atë rezultat të ngushtë 50.000 emigrantë do të mjaftonin për të patur rotacion politik në Shqipëri, që mbasi do ishte një gjë shumë e mirë, po do ishte një gjë më mirë nga ajo që është. Dakor, dakor. Kaq duheshin 50.000 vota emigrantësh, që 50.000 emigrantë mund të kesh në një qytet vetëm nga Hasi janë këndër 50.000. Dedar, se po themi dy gjëra. Po themi të njëjtën gjë. Ne që jemi këtu duam që të jetë vota emigrantëve. Sepse natyrisht nga ky vend. Përveç me që e kisha me dyshim. Po jo, po nuk e kishe në këtë që po themë mund të një di. Ne kohën se kur vje, jo... Pjesa më e rëndësishme e shoqërisë shqiptare, njerëzit e mençur të ditur, të shkollu, që kanë vrapuar të shkollojnë sa më shumë, si që vëshbër Amerika, po themi që kanë vrapuar emigrantët e gjithë, kanë bërë atë kontinent atë e gjithë, pjesa më e mirë e shoqërisë ka ikur, jo më e mirë në pikpamjen, nuk po e themë në si racistër. Po e them që këtu kanë mbetur dhe shumë njerëz që vënë gjerdan në fyt të kusha këtu. Edhe ne që po flasim tu, që na shikon ti. Edhe do të ne mund ikim apo për arsye e moshë nuk ikim. Po ylli e bëni shumë zimë. Ë, prit. Po e bëni shumë. Jo, kanë ikur. Kanë ikur tani. Po jo, më e bëni shumë. Kanë ikur shumë njerëz. Po si kanë ikur? Dhe ne duam, po tani shumë njerëz kanë ikur tani. Po nuk kanë ikur, më e ke gabim.
Po si bëhet trafiku në Tiranë kur kanë ikur njerëzit? Si kush janë vetëm ta të qeverisë lëvizin? Po jo, orë, këj vënd ka regnin vetën vetë në fushat e ke partit, e vetëm kësa vota mori të trafiku. Orë, këj trafiku makinave duhet jo? Ata mbjellin bimën aty, e shezin dhe marin të gjithë makinat re. Orë, njerëzit të shpërim, orë. Orë, nuk është rama ka që forcat duke të burë. Ok, ok. Pra, ideja ime është tu. Mos e meni këshu në ekstrem, të qëtash edhe në... Jo, po se... Mereni si një... Po, diversiteti është të elbigjerave, i zhvillimi televizijës. Tani, televizijës në shëqërije. Tani, unë po them që një pjesë e mirë është ka nikur, dhe ne duham që të gratë votojnë. Por kemi një problem shumë të vogër, Bredar. Sa vjetë këti i që meresh me këtë punë? 4 vite, në thëmë, Lëvizja është temeluar në 17 maj 2020, në ditë 7-3. Para te është marrë njëri tjetër? Jo, është ide e re kjo, nuk është ide e tjetër. Pa pitër. Në thëmë, në vetë vete, diaspora kërësishtë e njësë ka shkërë... Bredar, kjo Lëvizje sa vjetë ka? Sa vjetë ka kjo Lëvizje? Që nga 17 maj, në thëmë, 3 vite e gjysë atërshishtë. 3 vjetë e gjysë? Ose, ma fërshishtë në maj, bëmë 4 vite. A, është, mirë, nuk pas ka shumë. Dhe kjo është... Duhet të në diqka. Dhe janë arritur shumë hapa, pavarësisht se ne kemi ngecën fundfare. Ka një vendim gjykatës shkëtuese? Ka. Po. Ka një vendicim, është marrë përsipër nga disa forca politike, nga deputet, ka një projekt ligj, pra janë bërë hapa. Problemi është që këtu jam dakord me zotin. Por ka bërë sjami diaspore dhe Rama. Dhe Rama ka bërë sjami diaspore. Po mos deshi autokrati. Se nuk do udhëheqsi, e kupton. Po dhe ai ka bërë sjami. Ne kur do udhëheqsi lart, Bledar. Ne pikërisht nuk jemi naiv, domethënë. Ne nuk jemi naiv, ne jemi të vetëdijshëm për këtë. Prandaj madje edhe në ditën e themelimit të si thon televizjes, janë adresuar shumë tema që edhe ju i përmendët sot në emision, tjetërsimi i hapësirës publike, tendenca drejt një regjimi autokratik, kështu që vota është ajo që jep frymëdhënie sistemit politik në Shqipëri. Edhe i mundson një farë mënyrë siç e përmenda që pjesa më e madhe dhe atyre që nuk janë prezente ose nuk kalkulohen në ato kalkulimet politike të partive kryesore të konsiderojnë. Unë uroj që të mbet kjo. Po, diasporat votoj dhe pse është... Dhe ne do të shtrujnë presion nuk është vetëm në përmjet halkave institucionale. Sidomos shoqërisë shqiptare që ka qenë ndoshta shoqëria me mbyllur në Evropën lindore. Me mbyllura, mendoj unë. Ka votu se ti shikon këta njerëzit jashtë gjithë. Luli Bashkë ne votojnë, thua ti këta migrantët apo jo? Nuk pas. Mos u përgjigj. Se po qeshet e kështë e mëni, se kështë. Po, unë e pyesa... Po, është opozita zyrtare, mu. Është opozita zyrtare. Ure, është opozita që i ka caktuar i lartë. Ujli, si votojnë emigrantët sot? Si votojnë? E di se votojnë? Si. Si votojnë? Pse, vetëm në Himar, vetëm Beljeri soli, dhe Gjergji Goro soli, pagoj autobusin atje, u pagohet bileta, vinë aty, voton pro për njërë parti që i ka pagur atë. E fundit që zotëqëri të ndajmi me, të ndajmi dhe të mbyllim dhe bisedën se populli fletani. Demokratike, kushtetuese, dhe unë e dakord në Eritani që duhet garantuar pavarësisht strategjive e gjera se natyre. Duhet garantuar dhe për faktin që emigrantët kontribuojnë ka shumë në ekonominë shqiptare, unë e kam thënë disa herë, janë shtetin social, zëvëndësën shtetin tonë social, dhe praktikisht ne sot nuk do kishim spitale, kurime, kështu me radhë. Jo, shtetin social. Kur pensionisti, kur i moshuar i shkon në spital, po të mos jetë vajza ose djali ti nga emigracioni që i jep paratë, u vdes. Pra është shteti ynë social në mungesë. Mirë po, nga në tjetër, nuk duhet i marrim emigrantët si një blok monolit, që, ku di unë, 1 milion e kusur do votojnë gjithë në një drejtim, sepse nga njëherë më duke sikur, kjo merret si një loj ilaçi sudiborës, do me thënë, ne gjithë këtu jemi për faqet zezë, gjithë këta që kanë mbetur në Shqipëri do votojnë Ramën ose janë pa shpresë, dhe vetëm shpresa do na vinë nga jashtë. Patjetër, emigrantët do na ndihmojnë në këtë gjë, por ka shumë potenciale brenda shoqërisë shqiptare. Nuk janë më të këqij në Shqipëri, ne do e mos. Këtë duhet të them. E treguan. E treguan, mendoj unë, edhe në zgjedhjet e kaluara, ja të marr një rast. Ja do optimizëm. Do të them, ja do të them diçka. Do ju tregoj një histori nga disa histori nga post zgjedhjet e Tiranës. Më kanë dalur disa qytetarë dhe më kanë thënë, "Shiko, mua më ka bindur të votoj për ty, vajza ose djali që më ka marrë në telefon dhe më ka thënë, "Shiko, hidhni syt njëherë nga kandidati i Lëvizjes Bashk, se ne mendojmë që si thua, ka një program të mirë apo ka efekt pozitiv. Jo. Mirë po, nuk mund ta marrim si zëvendësues të gjithçkaje që shumë mirë, disa dëgjojnë këtu. Për shembull, edhe ne po dalim edhe ne gazetarët, nuk të lënë gjithë pa thënë, më të lajnë dhe të lyejnë.
Po pse do gënjem ata një jo, jo ti, po jo ty, mo, jo ty. Po që këtu të lajnë dhe të lyejnë shumë, bile edhe këta që kanë ikur jashtë. Është një fenomen ky. Megjithatë, shiko, Bledar, ne urojmë tani që kjo të bëhet vota e diasporës, nuk duan ta bëjnë, jemi te kjo ide, po u bën e do të jesh ti, do të jesh mik të studion patjetër. Njëri serioz dukesh për këtë punë të gjithë. Por i ke hyrë pak detit... Mos e thuaj këtë. Në kem, nuk e themi. Mos e themi, ha? Mos e thuaj detit në kem, thotë Seamini. Nuk po e them që i ke hyrë detit në kem. Shohin pikrish ata që mbajnë për të çmendur. Ka një reklam fashme të mikontoshit të çmendur. Mos se këti këtu të në prijetësove këta se këtu vetëm të çmendur kanë drejtuar përgjithsisht. Po jo, jo, ata. Të çmendurin ata që imaginojnë diçka që nuk e imaginojnë njëri normal. Ata që thonë do t'i hyjë malit detit në këmbë. Do ta marr malin, do ta rrezoj. Pra këta njerëz që kanë kurajo janë ata që ndryshojnë shoqëritë. Pra sado që ne mund të bëmi Ledar duhet ta përkrahim, ta përkrahim. Do të ne ti nuk e dëgjove gjithashtu do të përkrahim do të marrim i futa ta fjalën e fundit, por thua nuk do bëj. Jo. Do bëhet. Jo. Do përkrahim fjalën e fundit. Ore do të them unë po, ajo po u bë po thash unë, ky vend që ngjë rregulluar. Një fjalë ndoshta për mbyllëse. Ditën e parë ku ne e kemi promovuar këtë kauz, jemi përqeshur në shumë emisione televizive. Dhe që për asaj dite kemi ndërmarr hapa të ndryshme, qoftë nacionale, qoftë edhe në nivel ndërkombëtar për të sensibilizuar rreth kësaj kauze dhe thjesht fitore në një institucion si gjykata kushtetuese për herë të parë një lëvizje shoqërisë civile e lindur jashtë Shqipërisë, jo fizike brenda Shqipërisë. Për që afon një kaos gjo tradicionalisht e dashu ose moderne për shoqërinë civile në Shqipëri dhe madje arrin këtë fitore. Ne nuk ishim nisur nga premisa se do të fitoj, madje ishim përgatitur për këtë çështje në për ta dërguar në gjykatën Strasburgu, kështu që asnjëherë do të thonë nuk thuhet kur dhe kjo është vetëm hapi i parë, do të thonë diaspora siç e promovon në fillim ose Shqipëria i përket shqiptarëve kudo që ndodhen dhe padyshim që shqiptarët diasporë duan të artikulohen politikisht. Bledarën të falenderoj shumë që ndimove sot dhe uroj uroj shumë që isha lafa në këto një pjesë e shqiptarë e në, për ta që të bëhet kjo, voto e migrantëve të jetë, por do parë dhe sa thosë sa drazemi lartë për këtë problem. Ne do t'jemi për sri bashkë, do flasëm edhe në emision të ashme, falenderoj shumë dhe natë në mirë bashkë. Natë në mirë. Pra, unë kam edhe një gjithë fundit, anë ndërkohë që Luli Basha është zyrtarizua si kryetari opozitës. E ke ndarë mendin? Por e ka bëra i lartë, nuk kam bërë unë, se unë nuk... E ke ndarë mendin me Lulin? është zyrtarizuar që edhe aim do bëhen anë këto reformat. Po sa më shumë fletë, aq më mirë i bëhen, sa reklamës... Reformat e gjitha do bëhen mendim në këti. Kam pyetje tjetër, o zotit e ne. Dakord, kjo po them që kanë ndodhur kështu dhe do bëjnë reformën. Zoti Rama me Luli Basha, kërpëratat që janë aty, si në filluan sheret mëdha, i ke parë bushat ato sheret ti, Kryetarash ka përluftonte, fort me të gjithë, me gazin dhe me kamurin, doli dhe brite disë deklarata, Kryetarash ka të një, ka bërë sot më duhet, 3-4 deklarata, e tjera, e tjera. Por tani ndërkohë, Sali Berisha duke si ishe, pasi u zyrtarizua dhe Luli këte, Sali Berisha duke si se zidhjen të vajza e ti. Ka dërë sot në një programa jo dhe ka pobërë? Jo, nuk do. Jo, nuk do, janë ulloj. Dhe me grip. Përshka gripit nuk do li të vëdi? Ky është qëndrimi zyrtar. Po pa grip, ne, se tani ne nuk... Pejtë televizionit prapë... Nuk është e kanë zjerë, e kanë zjerë, e kanë zjerë, e kanë zjerë. Po pra po, e kanë zjerë, vajzën në kanë të parë. Të normal e duke ta, po, edhe ndoshta duhet të rë, shumë. Ndoshta është një zgjidhje aty. Se për shembull, po të ishte kjo në vend Luli Bashës, unë mendoj mund të kishin shkuar punët më mirë aty. Jo, ndoshta. Eksperimenti me Luli Bashën tregon që s'duhet jetë as kjo. Jo se është vajza biologjike, po nuk mund të ecet më që një kryetar ia lë partinë gruas, tjetri ia lë lulit djalit politik ose vajzës biologjike. Kjo duhet të përfundoj. Ti, zoti, për shkak të vetë në votimin aty, po gjëse është kalon me opozitën. Unë kam patur një opinion time që para një që në zhjithë 2017, kur u bëja marveshje e famshme e 17 majt, që qoj metën president dhe Luli bërja qeverin më çuditshme në botë, në planet, do më thënë me Zoti Rama, që më mirë në Partinë Demokratike të kishtë ardhur vajza e Zotit Berisha,
Argjita Maltezi, mua më duket një personalitet shumë i ftohtë se në vendimarrje, shumë më i kthjellët se sa Basha, mund të paraqyqoj për faktin që është e bija e Zotit Berisha, por unë mendoj që në PD, e cila në vetvete është një parti e Berishës, bëj çat dush, shkon nga dush, ajo ngelet, është e vulosur e Marlind. Dhe okay. Dhe un personalisht mendoj që e kuptoj, ti je dakord. Sa Basha është janë fëmijë. Do të kishte qenë Zoja Maltezi. Por tani ndodhin para kësaj situate. Si fëmijë në si fëmijë adoptuar të Berishës, e thoshin edhe për Lulin orë, për disa vjet. Tani Zoti Qori, tani ti si mendon ti ja erdhi Argjita për shkak EFAS, ajo e erdhi në kryet partis. Ti bashkëpunon me këtë si opozit për të arritur... Ne kemi vijat e kuqe me qeverin, ne kemi vijat e kuqe me gjitha që kanë qeveris Shqiprin këto 30 ca vjet. Po kjo nuk ka qenë asë ditë qeverit e njëse. Ti i shton ditët e babajt kësaj? Ti mund të peshkosh çdo personazh, ta futesh një strukturë që unë mendoj që është e kalbur, e korruptuar, e kështu me radhë, dhe thuash që e bëm ndryshimin. Por nuk funksionon. Ti thua që nuk në strukturën e kalbur nuk rregullohet gjë atë. Unë mendoj që është një parti e pashprehur. Edhe operatorët tundin kokën mua edhe këta nuk vënë në votime. Që kanë edhe këta me ty buzhet. Operatorët që kam unë këtu, gjysmë në djathtës, tundin kokën askyz vetë. Se jam si mendon ti të ta mbyllim se populli flet tani. Okay. Unë mendoj që në momentin ku është opozita, gjithmonë po po them sot, ka nevojë që të shtojë votat të cilat duhet i shtoj për te militantizmit partijak. I shtoj të pra çdo lloj veprimi që do të bëjë opozita, duhet mendojnë, në 2025-ën, ky veprim, sa vota më shton? Dhe jo vetëm kaq, po sa vota nga votat jo militante, se votat militante ti ke grup dhe ke mbështetje. Në këtë lloj aspekti, unë nuk mendoj se zonja Maltezi do të i shtoj vota opozitës, aq më tepër votat e pavarura, votat që nuk janë militante. Pra nuk ka rëndësi fare se kur zonja Maltezi, nuk ka rëndësi fare se çfarë mund të bënte, çfarë mund të ishte bërë, çfarë mund të bëjë. Nga pikpamja elektorale, ky është një veprim i cili nuk e çon PD-n asgjikundi. Si të ri Zoti Berisha, si të Zoja Maltezi, nuk kanë ndryshim cilësor në kuptimin e marrjes së votës nga elektorati gri, i pavarur që është domosdoshme. Sot PD-ja ka nevojë për një mash të ri, ka nevojë për ide të reja, ka nevojë të zgjerohet, ka nevojë të besueshmërinë. Fatkeqësisht, për shkak të lidhjes familjare, për shkak të shkuar Zoja Maltezi, jo, nuk plotëson asnjë nga këto kushte. Është nongrada dhe ajo. Dakor, pra, prandaj po them që nuk po i hy. Dhe unë nuk mendoj se kjo është vërtet është një opsion që po gatuhet. Por para 5 vitesh, dhe nuk mendoj se është një opsion që po gatuhet apo që mund të jetë vërtet. Por gjithsesi, e vetmi gjykim për këtë rast është gjykimi elektoral dhe gjykimi elektoral është i qartë. Zoja Maltezi nuk i shton asnjë vot për te militantëve Partisë Demokratike. Përveç dhe emisionit tjera, Zoti Çimi Peka... Po, vetëm në qoftë se mbi emri nuk i bën nder, nongrata i bën nder në kushtet aktuale. Nongrata ja rehabiliton dhe mbi emrin Berisha. Prapë të parti mbanë. Po se nuk ka lidhje Argjita tani me nongratën e këtë. Okej, jemi okej. Pra, unë them që si mendoni ju të mbyllim të veja. Se dhe s'tham në gjithë madhe këtë pjesë në fundi. Për pjesë, po. Jo, më thamë edhe një, opozita zyrtare njëre morën vesh, edhe popullit, ne i themi popullit të bushat që jako kanë opozitën tani, e kishin në 10-12 vjetë me Saliun që e caktoj aty, tani e ka kjo tjetëri që e komandon atje, është në regur shumë. Ja, po themi një gjithë. Jo, zyrtare është Zoti Qori që kemi ne këtu, dhe disa tjerë. Po, ja, po themi unë diçka vetëm sa për mbledh. Janë 4 ligje që do bëj. Qeveria përgatit ndryshimin e reformës territoriale, ligjit administrativë territoriale. Një, reforma zgjedhore, ligj elektoral. Qeveria po do të ndryshoj edhe kodin penal për të hequr abuzim detyrë. Për të hequr veprën penale, të abuzimin të shpërdorim detyrë. Do të heqi. Tre, e katërta është që ka dhe një ide që mund bëhen ndryshime institucionale për të bërë një president të fuqishëm me kompetenca ekzekutive. E mbyll Bajrami. Pra këto kalon ajo që sot ka vlerë ta themi. Është vetëdia e qytetarëve dhe politikanëve dhe gazetarëve që këto 4 ligje mund të ndodhin. Prandaj është shumë e rëndësishme. Ishim në pritjen e Zotit Nikolo dhe ja thashëm prezidentit e kishën krah. Gjendita Nikolos. Jo, Niko Lesi të vëlla, në pritje aty dhe ishe, kishe prezidentit i thashëm, tani ty të kanë nëzirë edhe një televizion që kemi ngjitur ne këtu, e kishe nëzirë njeri unë më të dëshiruar nga shqiptarët, prezidentin. A të thashëm... pakut si kur nëzori? Jo, jo. Për jo, njeri unë më të dëshiruar e kishe nëzirë televizioni Euronews. Një sondaj. Euronews në sondaj, njeri unë më të përkyer. Në shqiptarë dhe i tashmë ata të kanë zirë më të përkyrë. Kanë zirë më të përkyrë, i tashmë se shqiptarët thonë që... Shqiptarët i tashmë thonë që...
njëri mirë, po s'ka kompetenca. Edhe kjo e kompetenca të kanë dimuarit dhe shumë. Që të shpallesh njëri i pëlqyer shumë, se po s'ke kompetenca këtu të pëlqeni dhe shumë. Se s'ke qa bë? Pastaj do vite një dit i të shumë, dhe gjonë të dhe një njëri i rëndësishme aty, që ishte i qeverisë. Për balë, i të shumë, ka një problem i të shumë, që ty do të marrë nezër, i do i largë, para se të largohë është ti, do meren kompetenca dhe do të kalojnë, mund të kalojnë dy muajt e fundit ty, ti marrë gjitha kompetenca të tërë. Edhe vjen tjetëri, vjen udhëheqësi i të shumë, dhe i ikën ti. Pra, me qeshë dhe pas, është me snatë bushat e thamë dhe këtë, po mund të ndodhin gjera këtu, edhe jo vetëm kjo që të shumë, po edhe gjera të tjera akoma më të çuditshme. Folëm darine, gjatë folëm. Sot folëm i gjatë se që, tani mund edhe të thot, tani ka dhe të drejtë një pjesë e njëzve që të thonë, edhe këta kishin mangu tani që u zgjatën ka i shumë e tjere e tjere, edhe dje që kërkojmë një kjo se kemi zgjatën, farem deri shumë, farem drejtë të tuaj dhe mi që kam këtut, farem deri shumë në kjo se na keni ndjekur, në atë e mirë dhe javën tjetër tani, do shifemi, kini programe tjera plot, për gjatë javës, dhe do shifemi javën që vjenë, në atë e mirë.